Drejtori i policisë rrugore Altin Qato është pezulluar të premten nga detyra nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muharrem Rumbullaku. Vendimi i erdhi pas bërjes publike të një videoje ku shefi rrugore shfaqet duke qelluar me shpull një tërin në aksin rrugor Thuman Kashar. Sipas policisë, personat që shfaqen në materialin filmues ishin duke udhëtuar me mjetin e tyre në drejtim të Tiranës, duke kryer kështu manovra në rrugë dhe kundërshtuar ofenduar punonjësit e policisë rrugore. Në njoftim, autoritetet thonë se edhe pas këshillimit nga ana e punonjësve të policisë rrugore, ta persona kanë vijuar që të bien pa pushim sistemi zanor të automjetit, duke shkaktuar shqetësim të përdoruesit e tjerë të rrugës dhe një herë azi ritim të tyre. Pikërisht në këtë moment mendohet se Qato, i cili ishte prezent, nuk ka arritur të shëtrua qetësinë dhe ka goditur njërin prej tyre. Sa ka shtetasit EQ 36 vjeç dhe GK 36 vjeç që janë shoqëruar në ambientet e policisë në përfundim të hetimeve, janë proceduar penalisht për mosbindje ndaj urdhrit punonjësit të policisë së rendit publik.